Cili nga aktorët, në momentin që ti e ke parë në ekran, të ka dhe një përshtypje ndryshe, sigur ka e shën një thjesht, me këmë në tokë, pozitiv, dhe në momentin që të është dashur të bashkëpunosh, e ke parë ndryshe, pra mund të ketë qënë mendje madhë. Aktor, jo, unë do kujtoj bashkëpunimin me Agron Llakaj. Sigurisht unë e kam vlerësuar si profesionist edhe në përmjet ekranit më është dukur shumë natyrë i thjesht, popullar, por në bashkëpunimin që kam pasur me të kanë ka një qika të një ndjesi superioriteti ndaj të tjerëve. Do të thonë, unë mendoj se artisti duhet të jetë i thjeshtë edhe kur është në pozicionin e një regjizori apo të drejtimit të një stafi aktorësh. Shush me atë kam ndjerë një qikë të, një lujë mëndje madhësie, nuk komunikimi me atë ka qenë shumë korrekt, shumë brenda rregullave. Ndërkohë që në bashkëpunim duhet të jetë më, në bashkëpunim artistik duhet të jemi më të hapur njëri tjetrin, më të ngrohtë. Më miqësor. Më miqësor, po. Oh, okay.